para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Luizi, me sa duket, nuk po gjen qetësi me Instagramin e tij. Sa ishte brenda, por edhe pas daljes, llogaria e tij ishte mbyllur disa herë. Por së fundmi, i hoq dëshirën blu e verifikimit 2 javë pas u vendos. Por nuk mbaron me kaq. Nën sulm të vazhdueshëm janë edhe disa faqe që mbështesin këngëtarin. Më madhe prej tyre është mbyllur dhe kjo ka revoltuar tej mase Luizi. Ai ka bërë një krahasim me periudhën e shtëpisë të famshme, kur aso kohe s'kishin që bënë Luizit dhe sulmonin Kiarën. Kësaj here s'kan që bënë ati dhe sulmojnë fanpage-et. Më vjen keq që fanpage-et që më mbështesin mua po sulmohen, sepse me mua nuk ja dalin dot. Një lloj sikur Kiara ishte në shtëpinë e famshme, ka shkruar Luizi në një Insta story. Ju rikujtojmë se para pak ditësh u konfirmua bashkëpunimi i Luizelit me Elvis Pupën.